Shqiptar, a jena shqiptar? Na jena jena diaspor. Na jena jena fol shqip show. Mirë mbrëmë, ju përshëndesim nga show Fol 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 shqip. Të prezentohem edhe si Ajsha me rroba tjera. Që të më bëllë, me hektesh ata? Po. Pa dalë, more. Regjia, nali, kujdes një vetë. Aha, Ju lutem. dhe na du Kjo jam Ajsha në jetën e përditshme. Si prind, si nuse, si punëtore, kështu që s'po bëni Për edhe ju shembull- qa si burra për m'ju marrë gratë. Po qete, qete, që ta po thomë? Kështu që më ka thonë nëse ti e fiton Dritin, ka me ta ngrit flamurin Ka thonë Serbi? Serbi. Jena shqiptar, a jena shqiptar? Po drifti, a bën me më tregu pak a shumë kur gjeste dal jashtë me apo me tregu. gjeste më tregu. Ta Për kombinon mi aty. dje gomat Po. që të kom, unë e baj kështu. E kthen edhe gazin edhe frenat më herë, Po, ashtu. për një herë. Do të thonë, çashtu e kthem kamën. Do Me më një thonë, një herë Me një kam dy petalet. Po. Edhe frena, edhe gaz. Që me BMW tu bo drift ta shku vetë over rrugën shkelqim ty me goma plot me zhurën. Kush e shes se haron kur a qo. Pranvera, tu na bo dekorin. Pranvera, se shu që ka jemi në firma Pranvera, sa le merre vesh tash. Zeli Deko. Zeli Deko, ha, mor, Zeli Deko gjithmonë na i bën çto dekorimet, zbukurimet, vitit të ri, për apero, për festa, për gjitha. Shumë materiale për shtëpi kam bru prej transportit, e tash veç po shkojmë i marr. I kam kanë ardhur ato materiale krejt? Valla krejt kanë ardhur. U veç kam marrë me i pa për qef sot se e di që mi bjen te shtëpia ti ata. Ata e di unë, jam i sigurt që mi bjen te shtëpia. E kemi na atë moton prej E? derën derë. Prej derën derë motoja e në transportit. Fol Shqip, çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20 në Radio Televizionin 21.